I zëvendës komandanti forcave tetare Artur Meçollari u paraqit për herë të dytë në SPAK brenda pak ditësh ku dha shpjegime për kallëzimin e bërë ndaj disa zyrtarëve të lartë në lidhje me menaxhimin e pronave të ushtrisë. Gazua ish shefi i shtabit përgjithshëm General Major Barjan Begaj, ish komandi i forcës tetare Jarë Brigade Ilir Xhepexhia dhe ish komandanti i policisë ushtarake Kolonel Altin Kurt. Meçollari tha se ka shpjeguar para prokurorëve shkelen që ka ndodhur me bazën e ushtrisë në Shëngjin, ku sipas tij është lejuar një ndërtim katërkatësh. Ka lejuar ndërtimin në pronën e ushtrisë në një godinë katërkatësh. Sipas Meçollarit, vendimarrja për asetet e ushtrisë është shkruar në shkelje të procedurave ligjore. Nuk ka lejë nga presidenti, është ai autoriteti që vendos për pronat e ushtrisë. Jo, për në qoftë se do të jepej me qirat, duhet të dilte nga plani terapies. Pra, nuk është bërë procedura, ka një procedurë. Jo, nuk ka dalë, kjo është. Për abuzimet me pronat e ushtrisë, pak ka marrë në pyetje edhe ish shefin e shtabit të ushtrisë Bardhyl Kollçaku dhe ish ministren e mbrojtjes Olta Gjaçka, hetimi përfshin edhe menaxhimin e bazës së ushtrisë në Sarandë.